është përkujtuar në Pogradec 5 maj, dita e dëshmorëve që kanë dhënë jetën e tyre për lirinë e vendit, të cilin sot ne e trashëgojmë dhe do ta trashëgojnë të tjerë breza pas nesh. Në këtë kuadër, Bashkia e Pogradecit, në bashkëpunim edhe me Organizatën e Veteranëve të Lançit, kanë organizuar një seri aktivitetesh në përkujtim të gjakut të derdhur. Aktivitetet kanë startuar përpara Pallatit të Kulturës, ku është luajtur muzikë partizane, për të vijuar më pas me vendosjen e buqetave me lule në lapidaret kryesore të qytetit. Që nga lapidari i brigadës sulmuese tek Enkelana për të vijuar më pas në lapidarin që ndodhet te kisha e re dhe për t'i përmbyllur me aktivitetin në varrezat e dëshmorëve, aty ku merrnin pjesë edhe drejtues lokal dhe qendror. Që nga prefekti Dhori Spirollari, kryetari i bashkisë Eduard Kapri, deputeti i kuvendit të Shqipërisë Eduard Shalci, si dhe familjarë të dëshmorëve, pasardhës dhe veteranë të luftës. Ceremonia startoi me himnin kombëtar. Më pas, vijoj me përshëndetjet e rastit nga kryetari bashkisë, prefekti Spirollari dhe kryetari organizatës së veteranëve të Lançit, Bedri Mokrëri. Është një ditë historike e cila e ka rënjosur historinë e saj duke mbazuar në sakrificat më të larta të dëshmorëve të Adeut. Ne të gjithë jemi këtu sot në 5 maj për të nderuar dhe për të nderuar dhe respektuar sakrificat më të larta dhe aktet historike të dëshmorëve të Adeut. Ne këtu sot përkujtojmë dhe nderojmë aktet heroike të Reshit Çollakut, Kajo Karapolit, dhe të gjithë dëshmorëve të cilët prehen në këto varreza, po dhe në mbar gjithë Shqipërinë. Me aktin e tyre, ata vendin Shqipëria të renditet në ato vende të aleancës të cilat ishin vendet fituese të luftës së dytë botërore. Ishin vendet më progresiste të cilët bënë të mundur që dhe Shqipëria të jetë për krah të këtyre vendeve. Të nderuar deputet, të nderuar kryetari i bashkisë, të nderuar pjesëmarrës, sot për ne është një ditë e veçantë. Të kujtojmë jetën dhe veprën e dëshmorëve të Adeut, të atyre që në luljen e rinisë dhanë jetën që ne të jetojmë të lumtur sot. Është detyrë e të gjithë neve. Është detyrë e rinisë, e kushtetarës, e gjithë drejtuesve, që duke respektuar jetën dhe veprën e tyre, të punojmë më mirë, ta bëjmë Shqipërinë më të lumtur, ta bëjmë Shqipërinë që ta dojë rinia, që të mendojë dhe të punojë në Shqipëri. Sot është 5 maj, data e dëshmorëve tanë të kohës së zjarrit, të epokës legjendare të luftës nacionale shkrimtare. Është dita e heroive dhe dëshmorëve. Është dita e atyre që populli vendosi në ballin e historisë, të lirisë dhe të lavdisë. Heronjtë e dëshmorëve tanë janë hyrje të botës së re që po linte. Ata ishin maja e marrëve nga ku do të linte dimi i lirisë. Çdo vit, në një ditë si kjo e sotmja, midis gëzimit dhe arrestës, lodhëve dhimbjes, për vujtje dhe sakrificat, për shokët e shoqet rënë në luftë, atë unë kremton ditë e lirisë e nderon këtë rënë. Ceremonia u mbyll me vendosjen e kurorave me lule në bustin e partizanëve dhe vizitën në muzeun e dëshmorëve. Përkujtimi i ditës së 5 majit nuk u mbyll vetëm me homazhet e zhvilluara tek varrezat e dëshmorëve. Festa avjoj më pas një drekt organizuar nga Organizata Veteranëve të Lançit, aty ku u pije dhe do lija për të rënët dhe pasardhësit e tyre.